Gomari me lëkur Luani. Një herë një kohë në thellësitë e një xhungle jetonte një gomar. Dhe ai nuk ishte një gomar i zakonshëm, sepse ishte ambicioz. Shumë ambicioz. Një ditë unë do të shkoj në hën dhe do ta shpëtoj atë lepur që atje. Lepur? Cilin lepur? Atë lepurin, ja atë që është atje lartë. Ah, kur të jesh atje, merë atë portokallin e nxet nga dielli dhe ma sill mua, hm? Po, sigur, prit. Po përpiqesh të tallesh me mua gjë? Përpiqem? Jo, gomar, unë të vërtet po talle me ty. Por asgjë nuk e ndalon të shpirtin e gomarit. Ai mbetej si gjithmonë ambicioz. Gjëja e vetme që ndryshonte, ishte ambicia e tij. E di, një ditë unë do të fluturoj me zoj. Po, miku im, suosh, dhe do të fluturoj. Në rregull. Dhe ndoshta të marrë edhe ty mbi shpinë, që të provosh shpejtësinë, ë? Në rregull. Dhe pastaj, ndoshta ne mund të... Më pëlqen shumë, shihemi. I gjori gomar, askush në xhungël nuk e kupton të shpirtin e ti. Por si gjithmon, a i ngrije i përsëri dhe gjente një ambicje të re. Çfarë lajme na ke sjell ti, dhelpër? Luani nuk duket gjikundi. Ka kaluar më shumë se një javë. Mendoj se gjahtarët e kanë gjetur. A je i sigurt? Kështu mendoj, zotri. Kështu mendon? Unë nuk mund të shpallë sundimin tim mbi këtë xhungël me parashikimet e tua. Shko dhe më sill prova konkrete. Ndryshe do të ha ty të parin. Po, zotri. Gomari, që dëgjoi bisedën e tyre, po pyeste veten se çfarë po ndodhte, kur pa pritur një moll i ra mbi kokë. Kush është aty? Gomari, zotri. Kush? Gomari, zotri. Gomari. Më thuaj, gomar. Për çfarë arsye ishe duke më përgjuar? Unë? Jo, zotri, sigurisht që jo, zotri. Unë vetëm po kaloja duke menduar për të martuar me një princesh. Një princesh? E ke fjalën për një princesh njëri? Pikërisht, zotri. E dini, një ditë unë do të shkoj në një mbretëri ku jeton princesha më e bukur në botë, po, më e bukura. Dhe do t'i kërkoj mbretit dorën e saj. Dhe kush mund t'i thot jo një fytyre kaq të bukur? Apo jo? Mendo se jam budala, do të vras. Jo, zotri. Tigër, nalo. Ha? Besoj fjalet e mia. Ky gomar është i çmendur dhe ka mendime të çmendura. Javën e kaluar donte të shkonte në hën dhe të çlironte lepurin. Prandaj, kur thotë që do të martohet me një princeshë, kuptoje vetë se sa serioz është ai. Me këto fjalë tigri qeshi me të madhe. Oh, sa budalla. Faleminderit, majmun. Po të ishte ndryshe, do ta kisha ngrën. Faleminderit, zotri. Faleminderit dhe ti, majmun. Ik, përpara se të ndrojmë mendje. Dhe kështu, gomari gjori ku që andej, duke falenderuar qiellin që ishte ende gjallë, ndërkohë kafshëve të xhunglës kishte filluar të mbaronte durimi. Mbreti ynë ka më shumë se një javë që është dukur. Është koha ta pranojmë të pashmangshmen. Jo, mos e thuaj atë.
Nëse mbreti toni ka ndodhur ndonjë gjë e keqe, edhe jetët tona e në rrezik të madh. Tigri nuk do të kursej asnjë nga ne. Duhet të lutemi, të gjithë bashk, ti lutemi Zotit që të na kthejë mbretin. Ndryshe, të gjithë kemi marrë fund. Zoti plotfuqishëm, të lutem, na e kthejmë mbretin ton. Tuam ta dim se ku është. Ja ku jam, po ecë në përpyll i trishtuar dhe i refuzuar, i trajtuar pa respekt. Të gjithë luajnë dhe tallen me mua, qeshin me mua. Një dit, unë do t'jem mbreti i xhunglës, dhe çfarë? Po kjo çfarë është? Për çudinë e tij, Gomari gjeti lëkurën e mbretit Luan poshtë një peme. Lëkura e mbretit Luan. Gjatarët do t'a kenë flakur gabimisht. Dhe pa u menduar gjatë, Gomari e veshi lëkurën për qejfin e tij. Unë jam Zoti Luan, më shikoni. Jam mbreti i xhunglës, më shikoni. Me kokën lartë si gjithmonë, më shikoni. Madhështor dhe krenar, më shikoni. Dhe ndërsa Gomari i gëzuar ecte rrugës duke kërcyer e kënduar, disa nga kafshët e pyllit sapo e pan e morën shumë seriozisht. Mbreti është kthyer! Mbreti është kthyer! Çfar? Unë sapo e pash duke ecur me gëzim nëpër xhungël. Ja ku është? Dhe me njëherë të gjitha kafshët ju përkullën Gomarit me lëkurë Luani. Madhëria juaj, mirë se erdhët! Prit pak, çfarë? Kur i pa kafshët që po e prisnin si një mbret, Gomari mbeti i habitur. Ne ishim të shqetësuar për shëndetin tuaj, mbreti ynë. Kisha vendosur të bëja një pushim, por tani e këtë e lëm pas. Unë jam kthyer dhe si mbreti juaj, gjëja e parë që do të bëj është të dëboj tigrin nga xhungla. Kam ardhur për ty, o tigër. Zotri. Si është puna? Mbreti Luan është kthyer dhe po të kërkon. Çfarë? Dëgjova bisedën e tyre. Ai duket ndryshe. Duket më i vendosur se kur. Bën mirë të ikësh, sepse ai po vjen. Duke pasur frikë për kokën e tij, tigri iku nga xhungla. Më prit dhe mua, zotri. Velpra u largua pas tij. Kafshët u gëzuan kur e dëgjuan këtë lajm. Ato qeshën dhe brohoritën për mbretin e tyre. Kur e pa që kafshët po e respektonin sikur të ishte vetë mbreti Luan, Gomari u lumturua kaq shumë sa nuk e mbajti dot veten dhe pëlliti me zë të lartë. Ja! Të gjitha kafshët u shtangën. Pri, ti nuk qënë ke mbreti Luan? Mashtrues! Më vjen shumë keq. Mashtrues. Kafshët e zëmruara ju sulën Gomarit, i cili flaku lëkurën e Luanit dhe vrapoi për të shpëtuar kokën. Vrapoi derisa arriti në kufit e xhunglës. Unë u shpëtova jetën atyre dhe ja si ma shpërblejnë. Po ta kishe mbajtur gojën mbyllur, ndonte ishe mbreti xhungles për shumë kohë. Por u tregove budallame ato të pëllitunën tënde prej Gomari. Po ta një çfarë të bëj? E ku të shkoj? Së pari, mos shi andra me së hapur, dhe bëu ai që je. Dhe së dyti, mos harro që budallaj mund të të mashtroj me veshje, me pamjen, por shumë shpejt, fjalët e ti do t'a zbulojnë se kush është në të vërtet. Gomari e kuptoj se çfarë i tha majmuni dhe u largua i mërzitur duke tundur kokën. Dhe që nga ajo ditë,
ai hoqi dorë nga dëshirat e tij të çmendura dhe i hyri punës. Kujdes ti atje, dikur unë isha mbreti.